Kryeministri i Ardhshëm Edi Rama ka zhvilluar një takim me ish kryeministrin britanik Tony Blair. Thelbi i takimit ka qenë bashkëpunimi gjatë qeverisës së re nga të majtët, bashkëpunimi i cili ishte paralajmëruar edhe më parë nëse Rama do të fitonte zgjedhjet dhe do të bëhej kryeministër. Kryesocialisti Rama e cilësoi një takim mjaft frytëdhënës me ish kryeministrin Blair. Është një kënaqësi shumë e madhe që takimin e parë pas zgjedhjeve jashtë Shqipërisë unë bëj me një njeri të madh që përveç se për çka njihet, është edhe një pikë referimi e kahershme e imja dhe e jona si Partisë Socialiste. Dhe ndërkohë jam shumë i lumtur që kjo fitore ne mundësinë që të kemi ndihmën e këtij miku të madh, një kryeministri që ka lënë gjurmë në historinë e Anglisë dhe të botës mbarë dhe e një njeriu që nuk harron asnjëherë të përsërisë është një mik i madh i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Ndërsa ish kryeministri Blair nuk nguroi të shprehte mbështetjen e madhe ndaj qeverisë së ardhshme Rama, duke e uruar njëkohësisht kryesocialistin për fitoren mbintëse. First of all, I'd like to congratulate Edi Rama on his outstanding victory. Uroj Ramën për fitoren e jashtëzakonshme. Ky është një moment i rëndësishëm për Shqipërinë, për të qenë së bashku për një qeverisje të re dhe një program të ri. Komuniteti ndërkombëtar i uron qeverisë së re suksese. Sfidat e vendit janë të mëdha, por ka vendosmëri për t'i kapërcyer ato. Duhet ta dini se keni një mbështetje të madhe nga komuniteti ndërkombëtar që ta kryeni me sukses detyrën tuaj. Pajtimi i zotit Blair si këshilltar i kryeministrit të ri ishte paralajmëruar nga ish drejtori i komunikimit në qeverinë e Blair, Alastair Campbell, në shkurt të 2013-s kur ai erdhi në Tiranë për të promovuar librin e tij. Ai pati deklaruar se do të bashkëpunonte me Ramën nëse ai do t'i fitonte zgjedhjet dhe se do të ishte i kënaqur të ishte konsulent i tij. Ndërko pritet që Rama të jetë nesër në Rom, ku do të takohet me kryeministrin italian Enrico Letta, si dhe me ministrin e jashtë me Emma Bonino.